Ме përmbylljene paketës ose të pjesës së projekt ligjeve, cilat janë në proces shqyrtimi në komision në kuadrin e reformës në drejtësi. Dhe më duhet ju them që sapo kemi mbyllur edhe ligjin e fundit që ka të bëjë me që ishte ligj me shumicë cilësuar. Dhe tashmë kuvendit mund të shkojnë javën që vjen të gjitha ligjet që kanë të bëjnë me që votohen me shumicë cilësuar dhe që kanë rëndësi thelbësore për vazhdimin e reformës në drejtësi. Dhe konkretisht ligji ndryshimet në kodin e procedurës civile, ndryshimet në kodin penal, ndryshimin në kodin e procedurës penale, ligjin për gjykimin për gjykatat administrative, ligjin për ministrinë e drejtësisë dhe një sër ligjesh tjera që gjithashtu do të jenë në proces. Është një gjë shumë pozitive. Përmbyllja e këtyre projekt akteve tejet të rëndësishme edhe për shkak të rëndësisë që ato kanë për vazhdimin e mtejshëm të reformimit të sistemit në drejtësi, por dhe për shkak të risive që sjellin në mënyrën se si do të funksionojë hetimi dhe gjykimi në Republikën e Shqipërisë, por dhe mbi rolin, mbi përgjegjësitë që kanë aktorët e ndryshëm të sistemit në gjithë të proces. Është gjithë pozitive fakti që i gjithë ky proces për ndryshimin edhe diskutimin dhe miratimin e projektit ishte nështruar një konsultimi të gjerë publik, një konsultimi të gjerë me ekspertët, jo vetëm ekspertët atashuar pranë Komisionit të Ligjeve, por me gjitha ekspertët e atashuar pranë institucioneve të sistemit drejtësisë. Më i fundit ka qenë konsulta që kemi organizuar në gjykatën e lartë për kodin e procedurës civile, për kodin e procedurës penale, për gjykimin e administrativ, lidhur me rolin e gjykatës lartë në gjithë të proces. E gjithë kjo ndërmarje madhe, e gjithë kjo angazhim, përmes këtij procesi konsultimi publik, gjithë kjo gjithë përshirje, mendoj që ka dhe një efekt pozitiv dhe shpresoj dhe besoj fort që kuadri ligjor që kemi hartuar do të jetë shumë i dobishëm për eficiencën e sistemit, mënyrëve për aksesin e qytetarëve në sistem, dhe ajo që është shumë e rëndësishme edhe për ta bërë sistemin shumë më proaktiv në luftën kundër korrupsionit. Këto janë pak a shumë projekt ligjet që kemi përmbyllur sot. Besoj javën që në ditët që vjen, zonja Hysi bashkë me kolegët e tjerë do të mund të informojnë më në detaje për përmbajtjen e projekt ligjeve. Dhe prandaj zonja Hysi është këtu.